Përshëndetje të nderuar teleshikues të Adrianet dhe mirë se shihemi sërish në këtë ekran kaq të dashur për gjithë teleshikuesit e Durrësit dhe rajonit ton. Sot jam këtu me dy të rinj të angazhuar në politikë. Shpesh themi që rinia është e ardhmja, por në fakt ato janë dhe sotmja jonë. Prandaj edhe duhet të angazhohemi për të mbështetur ata, por edhe për të zhvilluar më tej kapacitetet e tyre veçanërisht për të rinj të angazhuar në politikë. Dhe këtë ka bërë dhe po bën në fakt Westminster Foundation of Democracy, që ka nisur një varg trajnimesh në të gjithë vendin për të rinjtë e angazhuar në politikë. Dy prej tyre janë sot këtu dhe unë do doja që t'i mirëprisnim së bashku dhe të ndjekim bisedën me ta. Xhoen Xhoj, mund na prezantohesh dhe më pas Klejdi Laja. Përshëndetje. Xhoen, diçka për veten tënde. Unë jam Xhoen Xhoj, jam 20 vjeç, qytetar i Durrësit. Unë studioj në Universitetin e Poka, në vitin e dytë të degës së financës. Dhe merrem me politikë me Freshin. Si antar i Freshit. Pra je antar i forumit rinor të Partisë Socialiste. Klejdi? Përshëndetje, unë jam Klejdi Laja, jam 19 vjeç. Edhe unë si Xhoen i kemi një të përbashkët se përveç se jemi qytetar të Durrësit, vazhdoj vitin e parë financë në Fakultetin e Ekonomisë në Tiranë. Dhe unë jam aktivist, por në grupin e LRI-s, ku merrem pjesë në bashkëpunim me gjithë antarët e Durrësit. Na shuani një kuriozitet. Çfarë ju motivoi në fakt për t'u përfshirë në politikë? Atëherë mua, që ku kam qenë i vogël, ëndra ime më e madhe, që 3 vjeç e mrapa, ka qenë që të bëhem politikan, dhe kur më pyesin në një... Që tre vjeç, ka që herët. Politik. Më pëlqen të shumë, më thënë, dhe mua motivim më të madhë më ka dhënë pasion im dhe dëshira ime për të marrë me politik. Që mendoj që me kalimin e kohës do ta arrij këtë dëshirë këtë ëndër. Duket pak e çuditshme për një fëmijë të vogël që të ketë ëndër politikën, por ndoshta edhe ajo që transmetohet shpesh nëpër ekranet televizive ka ndikuar apo dhe familja. Familja nuk është se ka ndikuar, familja dhe më thënë gjithmonë më ka lënë të lirë të zjedhë se qëfar dua unë të bëj, por ka qenë dëshira ime dhe më thënë dhe rrethi shoqëror, nuk është se ka ndikuar absolutisht, dhe më thënë, thjesht pasion ime dhe dëshira ime për të marrë në politikë, ka ndikuar kryesisht të unë dhe më thënë që të vazhdoj të marrë në politikë. Po pse zgjodhe Partinë Socialiste? Zgjodha Partinë Socialiste për arsye se duke filluar që nga lideri, që nga liderët që janë për momentin në Partitë Politike të Shqipërisë është lideri im i preferuar. Flasim për Edi Ramën, po ashtu edhe në Partinë Socialiste të Durrësit, liderët dhe drejtuesit e Partisë Socialiste të Durrësit më pëlqejnë shumë, domethënë, dhe një ditë dua të jem dhënë si ata. Okej. Po ti Klejdi? Në fakt unë më shumë ti politikën do e lidh me leadershipin, sepse gjithmonë kam pasur në pasionin tim personal që ambicien dhe idenë e liderit dhe gjithmonë jam ushqyer me idenë e bashkëpunimit në grup. Dhe besoj se më shumëti, sidomos ne të rinjtë jemi ato që do kemi mundësinë për të bërë ndryshimin në të ardhmen. Dhe gjitha këto ide të fillojnë të kultivojnë një lloj ëndre që ta lidhësh leadershipin me politikën, që besoj që është një kombinim shumë i mirë, sidomos për ne të rinjtë që po synojmë për një vend akoma edhe më të mirë. Përveç kësaj do themi që kemi edhe rrethën shoqërore dhe miq tan që gjithmonë po them na kanë mbështetur, sidomos po flas në aspektin tim ku njerëzit më mbështetës që kanë pasur kohët e fundit kanë qenë po të njëjtit antarë të cilët janë të LRI-s dhe të partisë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe ato kanë qenë një mbështetje shumë e madhe ku me vërtetë kanë mësuar shumë vlera të reja, të cilat me vërtetë vlerësoj më shumëti. Dhe një ambicie më tepër do themi është lëvizja e re që po bën, ku po përfshihet me një gen që quhet ndryshe, ku të gjithë të rinjt po fillojnë të marrin pjesë aktivisht në vendimarrje dhe në proceset e politikës më thellë se sa që ka qenë më parë. Pra që është një gjë shumë e mirë, mendoj, nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe në fakt ju jom kotu përzgjodhët nga forumet tuaja politike për të qenë pjesë e trajnimit dy ditor që u mbajt në Durrës vetëm pak kohë më parë në fund të muajit shkurt. Për leadershipin e të rinjve në politikë, me sa duket kanë vlerësuar edhe ato tipare tuaja për të qenë liderët e ardhshëm, ose më saktë liderët e nesërm, sepse e ardhmja shpesh na duket si një koncept që vjen pas në kohë. Çfarë vlerësuat ju gjatë këtij rrugtimi tuaj në politikë? Është i shkurtër si rrugtim, por
A keni pasur mundësi të mbështeteni nga forcat tuaja politike, të angazhoheni, t'ju merret mendimi? Unë personalisht jam mbështetur, kam pas mbështetjen e të gjithë antarëve të Partisë Socialiste të qytetit të Durrësit, po ashtu dhe antarëve të Partisë Socialiste të gjithë Shqipërisë. Kam patur fatin, domethënë që edhe të flas në një miting me shumë persona, që ka qenë mitingu për mbylljes së fushatës së 2021-shit të zgjedhjeve parlamentare. Dhe kjo për mua është një mbështetje shumë e madhe që më është dhënë mua dhe vetë personalisht domethënë jam përpjekur maksimalisht duke takuar shumë shok dhe shoqe të moshës time, duke i treguar domethënë se sa e rëndësishme është që ata të votojnë dhe të japin mendimin e tyre dhe deri diku të përfshihen në politikë. Në fakt mendimi im është pak më ndryshe për arsye se neve nuk e që kishim mbështetjen. Unë do them më shumë se unë e pëlqej ato që bëj për arsye se ne kemi bashkëpunimin, ku jemi një grup po them super i mirë, me në krye kemi Elona Gurin, që na udhëheq në zonën e Durrësit, dhe do them më shumë të lidhë me mbështetjen ku ne bashkëpunojmë me njëri tjetrën. Edhe gjëja tjetër që më pëlqen realisht shumë ishte ideja se ne kemi liri. Pra, mendimi jonë merret sido që tjetë, nëse është i gabuar, trajtohet në një mënyrë që neve ta kuptojmë se pse është i gabuar dhe nesër pas nesër të arrijmë ta përmirësojmë atë gjë. Siç bëmë edhe tek trajnimi ku ne mësuam diçka që nuk duhet të jemi ato që jemi të përditshëm, pra nuk duhet të kthehemi në normalitetin e përditshëm, por duhet të ndryshojmë disa gjëra gradualisht. Mënyra më e mirë mendoj që për të ndryshuar ato gjëra është kur ne ta kuptojmë se pse kjo gjë është gabim, dhe nëse e kuptojmë këtë gjë, atëherë dije se do jetë diçka më e mirë edhe për ne, po edhe për gjithë ato të cilët neve do përfaqësojmë në të ardhmen. Pikërisht, sepse ka shumë problematika rinia sot dhe kush më mirë se ju, të rinjtë angazhuar në politikë mund t'i çoni përpara le të themi përparësitë të rinjve, prioritetet e tyre duke u nisur nga njohja e problematikave dhe kjo do ishte edhe zanafilla më e mirë, të njohësh realitetin dhe të kërkosh përmes forcave politike të cilat ju përfaqësoni, por dhe përmes bashkëpunimit ndërpartiak, pasi ju jeni të rinj, ndani të njëjtat shqetësime, apo jo? Po, e vërtet kjo, unë do më thënë nga pjesa e problematikave, mendoj kështu që njohja e problematikave vjen nga eksperienca. Ne duke komunikuar me shumë bashkëqytetar ose bashkëmoshatarët tonë dhe problemet që ata kanë, ne kështu njohim problematikat ose duke u përplasur vetë në disa dyert të cilat ne nuk marrim përgjigjen e duhur. Dhe mendojmë që nga këto eksperienca të këqija, në një të ardhmë të afërt, nëse ne do jemi në vend të atyre që sot nuk po na hapin dyert, do veprojmë më mirë se ata ose do kemi mundësinë që t'i japim atyre t'i themi se si ta bëjnë më mirë ato që mund t'jenë ndoshta nesër në nënvarsinë tonë. E kuptoj. Si ju duket le të themi panorama e politikës sot? Në fakt në mendimin tim panorama politikës ka mundësi të jetë shumë herë më mirë. Nuk është se jemi në ndonjë nivel ku duhet të mburremi realisht, por që mundësit janë dhe po them si gjithmonë ajo nis që tek neve, pra që tek individi më kryesor, që tek një individ që pretendon se është më i thjeshtë, sepse realisht askush nuk është shumë i thjeshtë, por e mendon vetën si më i thjeshtë, që tek ai fillon që të fillojë pjesa politikës. Por po them që në të ardhmen besoj se jemi optimist për një ndryshim akoma më të madh, ku do themi që reformimi kryesor duhet bëhet tek neve si individ, ku neve pas e do reformojmë politikën. Sepse unë mendoj që nuk është një grup për 110 persona ose 200 persona që mund të na drejtojnë neve. Neve si fillim drejtojmë veten tonë, pastaj në bazë të tyre do udhëheqim të gjithë së bashku. Ky duhet të jetë si pranim, besoj, që të kemi edhe një të ardhmë sa më të mirë, që mos kemi këto probleme që po përballemi sot dhe që po shfaqen gjithë këto problematika në ditët që po kalojnë. Për mendimin tim, panorama politike sot lë për të dëshiruar, duke parë krahun, domethënë që kemi një opozitë thuajse inekzistente, ku ka përçarje shumë të madhe midis tyre dhe kjo për mua nuk është politika që duhet të kenë shqiptarët. Për mua duhet të kenë disa zgjedhje, ndoshta pak në dy zgjedhje dhe të zgjedhin alternativën më të mirë. Por në momentin sepse vendi e meriton një opozitë të shëndetshme në fakt. Vendi meriton një opozitë të shëndetshme dhe meriton që të ketë mundësi zgjedhje, kurse në këtë mënyrë që është duke vepruar opozita, mua nuk më duket as pak e denjë, domethënë për një opozitë të një vendi si Shqipëria. Dhe për mendimin tim ka vend shumë për të bërë më mirë. Përveç kësaj duhet të theksojmë pjesën që opozita është forca e dytë. Forca kryesore është mazhoranca, pra si fillim duhet filloj tek ato ku duhet funksionojë në mënyrën e duhur, që mos kemi këto probleme sepse momentalisht pushteti nga ato udhëhiqet. Të gjithë problematikat bazohen në udhëheqjen e tyre. Opozita realisht nuk është në formën e tyre më të mirë, por duhet të theksojmë faktin që
kemi mundësi për më tepër, duhet filloj tek ato që kanë pushtetin. Pastaj jemi ne, që të gjithë së bashku, pa diskutim, do them që edhe opozita është shumë e gatshme, që të ketë një bashkëpunim edhe me mazhorancën që mos shfaqim këto problematika dhe këto krize që po përballemi sot. Po, por të mbetemi tek të rinjt. Tek ju të rinjtë angazhuar, sa ndjeheni ju të përfshirë në forcat politike ku aderoni? Sepse ju jeni në forume, ndërkohë që forcat politike veprojnë, jeni të ndarë. Është forumi gruas, forumi të rinjve. Pra, sa të angazhuar jeni ju, sa të përfshirë jeni në jetën e partisë politike që përfaqësoni? Atëherë, për mendimin tim, të rinjtë tek Partia Socialiste janë shumë të vlerësuar, duke filluar nga qytetet më kryesore, paktën për të cilët unë kam informacion për Tiranën, që Tirana ka nisuni nga Durrësi, sepse ka të rinj të Tiranës që përfaqësojnë fare mirë veten dhe për Durrësin, kryetaria e bashkisë Durrësit zonja Emiriana Sako ka ngritur edhe një këshill për të rinjt që nuk bazohet në forca politike, aty mund të marrin pjesë kushdo nga të rinjt. Është një detyrim ligjor në fakt i çdo bashkie dhe e rëndësishme është që të funksionojnë këto këshillat vendore të rinjës, sepse për të ngritur. Po, domethënë po funksionon, tani po funksionon më mirë dhe edhe freshi domethënë është goxhë e vlerësuar, ka patur domethënë dhe takime, erdhi edhe kryeministri që bëri takime me anëtarët e freshit dhe për mendimin tim është vlerësuar goxhë dhe është i dëgjohet fjala, paktën në Partinë Socialiste. E kuptoj. Po. Në fakt unë do nisem më shumë ti nga statistikat që kishin bërë Fondacioni Westminster, të cilat ishin besoj dhe them që janë shumë reale, ku LSI-ja shfaqej si një forcë ku kishte më shumë të mbështetjen e të rinjve dhe aktivizimin e tyre në politikë drejt për drejt. Lëvizja socialiste ka në formë të drejt për drejt bashkëpunimin me LRI-n, pra nuk është ndarë në një grup të madh. Pra kjo është një gjë e mirë, do thoja nga ana jonë, për arsye se LRI-ja përfshihet drejt për drejti me lëvizjet politike që bën i gjithë grupi i LSI-s. Përveç kësaj do themi që shumica e kandidatëve të rinj për deputet kanë qenë nga kjo forcë politike dhe ka pasur me vërtet një angazhim shumë të madh të rinjve, ku them do ketë edhe më shumë në të ardhmen me anë të bashkëpunimit dhe të lëvizjes së re që është New Generation, ku fokusi po vendoset tek ne të rinj dhe kjo na bën që të ndihemi më optimist. Përveç kësaj po të theksojmë pjesën se sa na dëgjohet zëri, realisht them unë ndihem shumë mirë për arsye se duke qenë se ne jemi në kontakt të drejtë për drejtë me forcat kryesore politike, me udhëheqësit, me drejtuesit e lidershipit e partisë në zona të ndryshme, kjo është një avantazh kryesor ku zëri ynë të dëgjohet dhe problematikat jona të tona të jenë më të drejtë për drejta se sa dikush që është do kaloj disa halka. A njihni ju programin që ka forca juaj politike për të rinjt? Sepse çdo forcë politike deklaron se ka një program. Por, a njihni ju realisht këtë program të forcës tuaj politike? Po, Partia Socialiste për të rinjt po merr, domethënë, është aktivizimi i freshit si struktur, po ashtu dhe kanë ngritur dhe, domethënë, mazhoraca kanë ngritur dhe ministrinë e të rinjve që më në krye bëra Muzhaqin, e cila dhe ajo ka si detyrë që të merret vetëm me pjesën e rinjës. Dhe këto janë për mendimin tim dy mundësi shumë të mira se si të rinjt mund të angazhohen më shumë në politikë dhe për të rinjt të ketë më shumë mundësi. Na kuptoj. Por cilat janë pikat kryesore të programit të partisë tuaj? Përfshirja e të rinjve është një nga pikat kryesore. Përfshirja e të rinjve në politikë, në vendimarrje. Përfshirja e të rinjve duke bërë debate, duke për të përfshirë më shumë në vendimarrje, po ashtu në politikë. E kuptoj. Klejdi? Në fakt, unë do thoja më shumë ti përfshirja në vendimarrje tek pjesa e Lëvizjes Socialiste për integrim ka kohë që ka qenë, sidomos tek pjesa të rinjve. Ju e cekët dhe pak më përpara. Që e kemi shumë të dalluar. Lëvizja fundit që morë dhe do thoja që u shfaqë si një dështim për Lëvizjen Socialiste, ishte se Lëvizja Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit u fokusua më së shumti tek të rinjt. Dhe kjo u morë si një dobësi. Unë absolutisht do thoja se ishte një interpretim i gabuar. Për arsye se me vërtet fokusi duhet të jenë të rinjt, sepse të rinjt pretendojnë që janë e ardhmja. Pra, neve kemi vite që qeverisemi nga të vjetrit dhe ky është rezultati. Thjesht ka qenë një gjykim nga ana votuesve, nuk ka qenë i drejtë dhe ju ka dukur si një pikë dobët. Por besoj në të ardhmen do shet kjo ideja që me vërtet që kjo lëvizje dhe ky angazhim i të rinjve është më efektiv dhe është më fitimprurës, po themi për gjithë neve, sepse po them realisht unë njoh shumë njerëz që kanë ambicie, kanë dëshira dhe nuk besoj se u theqen nga
interesa të ndryshme, personale etj etj, por thjesht nga pasioni që duan që të kenë një vend më të mirë, një tarmë më të mirë dhe mos largohen, që është një problematikë kryesore që po shfaqet këtu ke neve, të rinj, po na largohen. Para se të shkojmë te këto problematikat e tjera, më ngacmove një pyetje. Gjërësisht mendohet që të rinjtë angazhohen në forcat politike që të kenë një mundësi për një vend pune në momentin që forca e tyre politike vjen në pushtet. Si e gjeni ju këtë bindje tashmë të qytetarëve të shoqërisë sonë? Ju keni shok të tillë, shoqe, ose edhe vetë që mund të jeni nxitur nga kjo shtys fillestare për të siguruar një vend pune fal forcës politike? Do të them, sa kam parë unë, shumë të rinj e mendojnë këtë dhe e shohin politikën si një mundësi për ata të për të patur një punë në të ardhmen, nesër. Por shumë të tjerë që njoh unë e bëjnë këtë punë për pasion dhe për nesër, për të patur poste drejtuese me të cilat ata mund të bëjnë më mirë për vendin. Dhe se si të zhvillojnë vendin me mendimet e tyre për të ardhmen e qytetarëve, se si ato të jenë më mirë, të ndjehen më mirë dhe të jetojnë më mirë. Dhe në fakt ky është synimi që përmes jush, të rinjve të angazhuar në politik, të vinë ndryshimi, ai ndryshim që prindërit tuaj por ndërrohen. Sot do ndërrohet ajo pjesë, prandaj po them. Realisht unë vetëm nga trajnimi që morëm me anë të fondacionit të Westminster, ishte pjesa që ne me vërtet njohëm shumë, po themi, nuk po them kundërshtar, sepse unë nuk i quaj kundërshtar, sepse nëse si jemi të gjithë bashkuar, nuk do kemi këtë ndryshimin që ndërrojmë. Por realisht kemi njohur shumë njerëz edhe Xhoenin e përfshit tek ato të cilët kanë ambicie dhe kanë dëshirë që nesër mas nesër ky vend të ecë përpara. Ky do të jetë një synim që duhet ta kemi të gjithë së bashku. Dhe një nga problematikat që ngrit gjatë debatit që u organizua mes jush të rinjve të angazhuar në politik ishte edhe punësimi, ai që sapo e cekëm. Të rinjtë shpesh përballen me një treg pune që nuk është fort i përshtatshëm për to, nuk u ofron shumë mundësi. Ju si e gjeni veten në këtë treg pune, bashkëmoshatarët tuaj, ata që, sepse jo të gjithë mund të studiojnë, jo të gjithë i kanë shanset për të ecur përpara në fushën e edukimit tyre, për të marrë profesione, ka një kategori të rinj që kanë studiuar në shkollat mesme profesionale, por sërish nuk e gjenë veten në tregun e punës. Ka të tjerë që kanë mbaruar studimet dhe sërish nuk e gjenë veten në profilin e tyre, apo jo? Dhe ky ishte një problem që ju e ngritët. Unë këtë pjesë e lidh pak edhe me pjesën e aftësive personale të çdo kujt. Për mua sot i aftë vlerësohet, jo vetëm në Shqipëri, por në çdo vend të botës dhe por problemi është tu që ka disa persona të cilë janë të aftë për disa punë që nuk janë aq të mirë paguara sa disa punë të tjera dhe kjo shton pa kënaqësit. Por kjo është një gjë që unë mendoj që bëhet, do rregullohet me kalimin e kohës dhe se çdo punë do vlerësohet aq sa i takon, domethënë. Por që unë e lidh shumë me pjesën e aftësive personale të çdo kujt. Dhe me nivelin e ulët të pagave ndoshta në fakt pa, ajo duhet rregulluar. Po flasim pak realitetin, punësimi në Shqipëri lidhet me mbijetesën, pra duhet punosh të mbijetosh. Pra po them për një 60% të shoqërisë së mesme, gjithmonë punojnë për të mbijetuar, për të siguruar të ardhurat mujore mjaftueshëm për të kaluar atë periudhë të muajit. Jashtë shtetit, po them jashtë kufive tan, edhe në shtetet fqinje, në Maqedoni, në Maltëzi, në Greqi, kjo pjesë llogaritet punësimi, llogaritet ose quhet ndryshe mirëqenie. Këtu tek neve nuk është trajtuar si tem, sepse punësimi këtu te neve nuk funksionon siç duhet. Realisht unë njoh shumë njerëz të cilët kanë mbaruar degë të ndryshme dhe punojnë në vende të ndryshme sepse duan të sigurojnë një jetesë të paktën minimale për familjen e tyre ose për veten e tyre. Pra nisim që nga këto. Pagat pastaj është një pjesë tjetër e cila realisht preket, për arsye sepse neve kemi po të njëjtat paga që mund kemi pasur para 3 vitesh, po themi kur u miratua paga minimale që është tani 30.000 lekë të reja në qëse se kam gabim, dhe çmimet po themi janë rritur me mbi 50% në çdo fushë të ndryshme. Mos themi problematikën e fundit që është kjo që po përballemi me punën e çmimit të naftës, ku ka pothuajse 10 ditë që ka filluar lufta dhe neve jemi prekur në mënyrë të drejtë për drejtë, ku ne as nuk lidhemi fare me pjesën e luftës.
janë gjërat të cilët duhet të funksionojnë në mënyrën e duhur që neve mos të shfaqemi me këto problematika dhe mos të shënohemi nga këto gjëra. Pra mirëqenia të lidhet me një jetesë sa më të mirë, ku të paktën qytetarët shqiptar mos të jenë në stres se si do e kalojnë muajin ose se si do gjejnë të ardhurat që të mbijetojnë, po themi deri në fund të muajit. Dhe në pak vëndi ynë konsiderohet si një nga vëndet e pakta në Europë ku pjesa më e madhe e pagës shkon për ushqime dhe produktet e shportës bazike. Në fakt, ju çfarë do të propozonit për të zgjidhur kjo situatë e papunësisë në vëndin tonë? Si mund të zgjidhi qeveria në pushtet, cila do qeveri i qoftë? Sepse ky është një problem i mbartur ndër vite, nuk është thjesht i kësaj qeverie apo. Për mendimin tim, jo vetëm të rinj, po dhe më të rriturit, duhet të synojnë, nuk kam pse se unë shoh që shumica njerëzve duan synojnë vetëm shtetin. Po ka dhe shumë kompani private të cilat ofrojnë punë dhe si fillim ka një rrog bazë, po çdo gjë fillon nga diçka. Fillon me një rrog bazë, nëse ti je i avë dhe ti i siguron kësaj kompanie fitime më të mëdha, ato detyrimisht do të arrisin rrogën që ti të qëndrosh aty. Edhe tek trajnimi që bëmë me fondacionin, pas disa të rinj domethënë që folën për punën në punësimit dhe thanë ju tha që mund të punonin në privat, ato reaguan shumë keq se nuk i pëlqeu fare që mund të punosh në privat. Po dhe privat është një mundësi shumë e mirë punësimi dhe unë di shumë raste domethënë që kërkojnë punëtor dhe nuk gjejnë punëtor, nuk ka kra punë për arsye të rrogave të ulta. Që gjë që duhet rregulluar. Është ajo shprehje e famshme, vende punë ka po ska specialist, ë? Ka profesionist. Punë ka po ska profesionist. Kjo gjë duhet rregulluar për mendimin tim, domethënë pjesa e pagave, pra është ajo që thashëm më parë që ka shumë punë të tjera të cilat mund të jenë mund të mos jenë aq punë të mira, por do të rritet pak paga që të kenë mundësi që të jetojnë më mirë dhe të shtohen këto vende të punës. Dhe shumica synojnë për punë shumë të mira, por nuk mund të fillojnë gjithë punë shumë të mira se në kohë kapitaliste vlerësohet ai që punon më shumë dhe është më i zoti për disa punë. Në fakt unë do e lidhja më shumë me pjesën që po ta krahasojmë Shqipërinë me përqindje të taksave. Shqipëria është në një nivel me taksat e Gjermanisë dhe të Britanisë, pra me përqindje po flasim në bazë të rrogës. Dhe këto taksa duhet përkthehen në benefite për, po them për qytetarët të cilët i paguajnë këto taksa. Unë do nisem me problematika shumë të mëdha ku mund të diskutojmë këtë. Po kthehemi prapë te këto çështjet ekonomiko-financiare që na rëndojnë të gjithëve, veçanërisht në këtë periudhë kur çmimet janë ngritur në mënyrë të ndjeshme dhe secila nga familjet tona e ndjen këtë apo. Unë mendoj se po të marrim shembull se si po e kalon krizën, po themi pjesa e Greqisë të naftës, ato kishin vendosur që të jepnin fonde ose të jepnin shpërblime për familje të cilat konsideroheshin familje në nevojë, të cilat ishin të regjistruara si familje në nevojë që të kalonin në mënyrë sa më të lehtë me këtë krizë. Kemi mënyra shumë të ndryshme ku po themi që shtetet evropiane kanë ndjekur, po themi për procedurën e ushqimeve, kanë hequr taksa të cilat mund të ishin shumë të larta. I kanë hequr në mënyrë që propozon që të ndiqet e njëjta linjë politike, politika mbështetëse financiare për familjet në nevojë apo për çdo qytetar. Fillimisht do themi duhet fokusohemi tek familjet në nevojë për arsye se realisht ato janë të parët që preken drejt për drejt nga çdo ndryshim që ndodh në çmim, po themi tek sidomos tek pjesa ushqimeve e cila aty është bazike. Pjesa tjetër do lidhet edhe me pagat minimale, të cilët e përmend edhe Xhoeni, që duhet realisht duhet iniciuar sinism ku neve duhet kemi një pagë minimale akoma më të lartë për arsye se bien kundërshtim me gjitha të ardhurat që ne kemi dhe me gjitha shpenzimet që ne kryejmë. Doja të thoja edhe diçka, domethënë ne përpiqemi që gjithmonë të kapim vetëm ato negative, por ka edhe shumë gjëra të mira, për shembull ne marrim rastin e Shqipërisë në këtë kohë lufte, që është një kohë keqe për gjithë botën. Ne kemi rast në energjisë elektrike. Energjia elektrike ne na një nga 12 vende në botë që nuk e ka lëvizur çmimin e energjisë elektrike dhe në rast se do të ngrihet, supozohet që do të ngrihet vetëm për bizneset e mëdha. Dhe gjë për bizneset e mëdha nuk i prish punës, ato kanë mundësi dhe mund të paguajnë edhe më shumë, ndërsa për familjet në nevojë ka familjet e cilat rasti pensionistave që çojnë në sigurime shoqërore, ato paguajnë gjysmën e çmimit të energjisë elektrike dhe për Shqipërinë domethënë janë bërë dhe shumë gjëra të mira. Pavarësisht se çmimi i naftës është ngritur, që filloi duke sot ka patur rënje domethënë. Kemi rastin e energjisë elektrike që nuk është ngritur, që është problem për çdo njeri, duke filluar nga më i varfër deri më i pasur, energjia elektrike është problem se ti do e përdorësh. Kurse nafta është pak dhe deri diku mall luksi, se ne makinën mund të reduktojmë përdorimin e makinës ose të ma, për në fakt makina në ditët e sotme është bërë domosdoshmëri. Dhe ajo që unë vore është që
duke vijuar diskutimi, ju dhe po pozicionoheni në aspektet. Po jo, unë do thoja edhe këtë që Shqipëria realisht, po themi te pasurit natyrore është më e pasur, apo themi te pjesa e burimeve natyrore, sidomos tek pjesa e burimeve të cilat përfshin ujin, ne jemi një ndër shtetet në përqindje me sipërfaqen që kemi më të pasura në Europë. Prandaj nuk besoj se nëse sot është goditur nafta, pra është rritur çmimi, un jam shumë optimist që në të ardhmen, pothuajse në një periudhë dy javore do ketë një ndikim edhe tek çmimi i energjisë. Dhe këto ndoshta nafta nuk na ndikon, po them mua që un lëviz në këmbë, nuk më ndikon drejt për drejt. Por nëse rritet kosto e transportit ndikon një produkt që unë e blej. Pra do rritet çmimi akoma më tepër dhe këto janë pasoja zinxhir që lidhen me njëra tjetrën. Vërtet është kjo, po në kohë luftë s'kemë ç'bëjmë do të. Ne jemi në luftë. Po në luftë kemi në luftë. Ka një mërzim që ndikojnë te ne. Ndikojnë kaq shumë sa për të ngrit, domethënë unë s'e di se sa më fushës, po që ndikojnë se derisa po i bën gjithë bota këto veprime. Po ndikojnë në gjithë botën pa diskutim dhe një lloj ndikimi do e ketë. Por është ajo që thot Klejdi se vendi ynë është shumë i pasur në burime natyrore dhe për Durrësin për shembull nuk është as pak gjë e mirë që ende në vitin 2022 ne vazhdojmë të kemi një furnizim me ujë të pishëm që nuk është i pishëm në fund të ditës. Dhe jo 24 orë. Dhe jo 24 orë, që ka qenë një nga premtimet e çdo qeverie pas vitit 90. Po Durrësi ka dhe një problem tjetër te kjo pjesë, domethënë sa di unë që Durrësi është në nivelin 0 me detin, edhe duhen patjetër pompa, domethënë që të shtyjnë ujë, nuk është si disa vende të tjera që rrjedh dhe vet, domethënë. Dhe prandaj e paguajnë të më shtrenjtë ujin në krahasim me qytetet e tjera, në fakt është një problematikë e gjërë që ndoshta nuk mund të zgjidhet dhe asë të propozojmë zgjidhje konkrete, por unë shpresoj që sa më shpejt ju të vinin pushtet edhe të zgjidhni dhe këtë punën e ujit për Durrësakët, pasi është një pikë letemi të për rëndësishme jetike për qytetarë. Të gjitha këto problematika që ne i cekëm deri tani, a janë faktor që ndikojnë në largimin e të rinjve nga vendi? Apo ka edhe të tjerë, si mendoni? Do më thënë, këto janë problematika jetike dhe detyrimisht për mendimin tim ndikojnë në largimin e të rinjve nga vendi. Por largimi i të rinjve, unë më shumë e lidh me pjesën e universiteteve, që ato shumë, do më thënë, të rinjë moshajon klasim, që jemi student, largohen për studime më të mira. Dhe unë kam shumë shokë dhe shoqë që studion jashtë në universitetet më të mira, dhe kanë dëshirë shumë të madhe kur flas telefon domethënë me ato dhe kanë dëshirë shumë të madhe që të kthehen sa më shpejt dhe të kontribuojnë për vendin tonë. Ka shumë të tjerë që i ofrohet një mundësi dhe vazhdojnë jetën e tyre. Ndërsa një problem tjetër për largimin e të rinjve është papunësia, po gjë që unë e lidh prapë me pjesën e aftësisë. Ato ndoshta nuk janë disa nuk janë të aftë për të gjetur punë, nuk gjejnë punë të përshtatshme. Për të gjetur punë në një vend që nuk e njohin. Edhe puna si e mendoj unë paktën, atje këto pozicionet paguhen më shumë se sa këtu. Dhe këtu në të njëjtën për të njëjtën punë që ndoshta nuk është e mirë sa punët e tjera, këtu paguhesh më pak dhe nuk ke aq shumë mundësi sa atje. Dhe prandaj thash edhe në fillim që këtyre punëve që ne na duken deri diku të rëndomta, duhet i rritet paga. Dhe kjo për mua do ta ulte shumë numrin e personave që i largohen jashtë. Kleti, ke një qasje tjetër për fenomenin e emigracionit që është kryer masiv vitet e fundit? Në lidhje me pjesën e universiteteve, unë do njësësha nga vetë nga protesta studentore cila u bë me një arsye dhe realisht nuk ka pasur ndonjë ndryshim. Thjesht janë bërë disa premtime. Ne momentalisht edhe pjesën e bursave studentore nuk është si i marrim në mënyrën e rregullt, në mënyrën e dur, siç duhet i marrë çdo student në periudhë të caktuar. Cilësia e arsimimit, ne realisht po themi kemi shumë figura të shquara, kemi shumë profesorë. Këtu bini dakord të dy që cilësia e edukimit është një nga faktorët që shtyn të rinjt largohen për një edukim më cilësor jashtë. Pastaj pjesa e ambicës gjithmonë, duke qenë se neve jemi shqiptarë, normale që jemi edhe patriotik dhe do duam të kontribuojmë për vendin tonë. Por një motiv duhet ishte kjo që ne nuk duhet kemi një arsye se pse duhet ikim të studojmë jashtë shtetit kur neve kemi shumë mirë mundësitë, kapitalet dhe gjitha të tjera që të studojmë brenda vendit tonë. Një gjë tjetër që e vlerësoj që na ndodhi gjatë trajnimit ishte që ministra e rinisë Bora Muzhaqi foli për pjesën e garancisë së studentëve ku do jepej mundësia që nesër mas nesër të kenë diçka që të bazohen, do kenë një trajnim ose diçka tjetër që unë mezi e pres që ta kemi si mundësi.
dhe shpresoj që të jetë një premtim që të mbahet për arsye sepse realisht kemi nevojë për një garanci që nesër kur të dalim në jetë të kemi një mundësi punësimi ose një mundësi trajnimi që të paktën të pozicionohemi aty ku dëshirojmë neve dhe ku kemi studiuar neve. Pra rritja e kapaciteteve të rinjve është një armë e fuqishme për të përballur me tregun e punës, por edhe në shoqëri në çdo aspekt. Edhe internshipet janë shumë të rëndësishme apo jo? Sepse shumë shpesh për një vend pune kërkohet përvojë, ndërkohë që të rinjt sapo diplomuar apo që sapo kanë mbaruar shkollën e mesme nuk kanë ku ta sigurojnë këtë përvojë. Po, vërtet. Praktikat e paguara të punës duhet jenë realist element për arsye se përveç faktit se ato mësojnë për veten e tyre, është një benefit sepse sa më të gatshëm dhe sa më të profesionalizuar të jenë gjithë shoqëria, aq më mirë është për gjithë neve sepse kemi një shoqëri e cila ka një nivel më të lartë inteligjencë do e quajmë dhe një profesionalizëm më të madh. Siç kemi shembull Gjermaninë ku të gjithë po flasë në numërin e shumicës, shumica atyre përfshien në një shoqëri të cilët secila ka një profesion i cili mirë paguhet, por janë edhe të profesionalizuar dhe janë në një rang fushë të caktuar, pra që shfaqin potencialin e tyre në limitet e maksimumit që ato munden. Përveç rritjes së nivelit të pagave që mund t'i mbaj shqiptarët dhe të rinjt brenda vendit, çfarë do të propozonit ju për ta parandaluar këtë fenomenin e ikjes? Për mua është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesa, siç porti Durrësit, po ka ngritur disa qendra ekselence që nuk kam shumë informacion, po paktën e di se çfarë bëhet. Për të gjithë ato që janë duke ndjekur degën e navigimit detar, e ka bërë autoriteti portuar Durrës në bashkëpunim me Universitetin Aleksandër Mojsiu, ka marrë nxënësit e degës navigimit detar dhe është duke i bërë një tip stazhi, domethënë që në të ardhmen ato kush do të më i dalluari të filloj punë, të ketë mundësi të filloj punë nesër në portin e Durrësit. Po kjo, sikur ta marrin, ta bëjnë të gjitha drejtoritë, do ishte diçka shumë e mirë se shton dhe nivelin e profesionizmit. Unë mbaroj në këtë fushë, futem po në këtë fushë. Nuk kam pse unë të mbaroj ndoshta për mjekësi, nesër të punoj kamarier. Kamarier. Për shembull, që është tipike. Ju çfarë do propozonit? Fakt, unë do lidhja edhe me problematikat që trajtuam, po do themi edhe këtë që realisht, sidomos në Durrës, neve kemi nevojë për qendra. Qendra për të rinjt. Neve të rinjt kemi nevojë që të mblidhemi së bashku, do thoja shumë. Në Durrës njëherë është një problem që preket dhe e shfaqim për ditë. Të rinjt e Durrësit momentalisht i vetmi vend që mblidhen janë nëpër kafene, po të shikosh ose i ke duke bërë ndonjë shëtitje për arsye të mungesës së këtyre qendrave të posaçme. Mungojnë qendra të rinore dhe prej vitesh është kërkuar nga aktorët të shoqërisë civile në mënyrë të vazhdueshme dhe sërish Durrësi vazhdon të vuajë mungesën e këtyre qendrave rinore. Durrësi ka ambiente, qofse se kam gabim. Thjesht duhet përdoren nga, domethënë duhet vendosen dispozicion të rinjve, sepse të rinjt kanë mundësi që të angazhohen dhe duan të angazhohen, por thjesht duhet të bëhen aktive që ne ti përdoren. Po për ju është i njëjti shqetësim? Po, dhe për mendimin tim duhet ngritur këto qendra, por shoh edhe një farë shumica, domethënë, moshës time kur i pyes, më thonë, hajde ti kim bëjmë këtë ose ti këtu, nuk e kanë mendjen fare se në xhenë vazhdo ti thënë se unë do ikë këtu. Kan nuk e vlerësojnë as sa duhet këtë pjesë, domethënë, duhet se me vërtetë ne këtej kemi më pasion dhe kemi zbritur. Ka një farë indiferencë, po më vjen te fjala, unë do këtej kemi këtë pasion dhe kemi këtë dëshirë, domethënë, që ti kim merrem me qendra rinore, çkem atje të flasim, diskutojmë. Po flasim për qendra rinore që të jenë vetëm në funksion të rinjve të angazhuar në politikë, por mungojnë qendrat rinore për të rinjt në përgjithësi, për të bashkuar, për të organizuar aktivitete. Dhe në këtë pikë, si e gjeni pushtetin vendor? A ka qenë në mbështetës? Shumë si që përmendët tash, në Durrës, me aq sa kam informacione, mund të kemi shumë institucione ose ndërtesa të cilat janë në varësi të bashkisë dhe momentalisht janë jo funksionale, pra thjesht qëndrojnë të mbyllura. Do ishte një gjë e mirë që ato ndërtesa të trajtoheshin, të bëjnë një restaurim dhe të vendoseshin në përdorim të rinjve. Dhe pastaj gjithë pjesa e menaxhimit, besoj se do ishte një sfidë më vete, ku të rinjt do shfaqin ti parat e tyre menaxhuese dhe koordinuese si të rinjt ku të arrinin të menaxhonin vetë qendrat e tyre dhe të organizonin në mënyrën më të mirë të mundshme, ku përveç se do përfitonin benefitet të rinjt, ato të rinjt do ja kthenin në benefite edhe rangut lokal, pra bashkisë së Durrësit, ku do organizonin
besoj fushada të ndryshme në interes të të gjithë qytetarëve të Durrësit. Edhe për kauze sociale që preken. Edhe kupton se çfarë dëshiron njëri tjetër dhe në të ardhmen këto do jenë gjëra të mirë të vendit, në fund fare. Dhe fakti që bini dhe akord edhe pse përfaqësoni forcat të ndryshme politike mund tjetë një nisë me mirë që mund të ndërmerni duke u bërë bashkë si pjesë e një platforme ndërpartijake dhe të kërkoni pranë bashkisë së Durrësit që të ngrihet realisht dhe sa më shpejt një qendër e tillë rinore dhe le të jetë ajo dallëndyshja e parë për të çelur dhe qendra të tjera rinore nuk është kur vonë për të bërë bashkë, për të bashkuar dhe për të kërkuar atë që të rinë dursa ke meritojnë në fakt, apo jo? Po, e vërdet. Xhoen, si eshe, mundeni të bashkëpunoni në këtë drejtje për... Pa diskutim që po, dhe më thënë, me gjithë dhe më thënë, për mendimin tim jemi të rinë, nuk ka politikë që të nëndaj mes nesh. Ne kemi ide tona dhe e mirë është që ne të bashkëpunojmë me që në venë për pare, se kena menim në nda halët e politikës e që ne jemi këtu që... Pikërisht. Qofim të jemi pak me larkë pamës dhe të mendojmë se si do bëhet më mirë për vëndin, jo, për pjesën e politikës dhe për mendimin tim që mund të bashkëpunojmë pa diskutim, dhe më thënë, këtë pjesë, e të kërkojmë dhe pse jo të angrejmë, dhe më thënë, dhe të bëhet gjonat më mirë se që janë. Po, Klejdi, si është idenë bashkëpunimit? Unë thash, bashkë me Xhoenin, po themi, jemi bërë shumë miqë, sidomos gjatë kohëve të fundit, edhe bashkë bisedave që kemi kaluar, por që realisht duhet të jemi më të bashkuar në çdo aspekt, jo vetëm në këto probleme, por të kemi një lloj principi kryesor ku jemi ne të rinjtë dhe të synojmë pothuajse veten tonë, por pastaj edhe interesin e të gjithë qytetarëve. Pra nëse neve i ndërthurim këto të dyja, besoj se të jetë më mirë për gjithë neve. Dhe bashkëpunimi edhe nga pjesa e antarëve të cilët ishin përfaqësues të Partisë Demokratike, besoj se ishin shumë të hapur për një bashkëpunim ku të ketë një ndryshim dhe të ketë një aktivizim edhe pse mos të jemi ne ato të parët, të cilët po iniciojmë këto gjëra që të jetë një mesazh edhe për gjithë të rinjtë që me vërtet ka shpresë që nesër mas nesër këto gjëra të evoluojnë akoma edhe më mirë. E vërtet. Do ndalesha pak edhe tek strehimi i studentëve. Ju e studentë të ndryshëm e kanë ngritur këtë si një problem vërtet për ta, veçanërisht për ata që vinë për të studiuar në Universitetin e Durrësit dhe nuk kanë ku të akomodohen pasi mungojnë konviktet ndryshe nga qytetet e tjera universitare. Dhe ajo që kërkohet ndoshta a shihet si një mundësi mbështetja e tyre me strehim social njësoj si familjet në nevojë si e shihni këtë problem që ndoshta nuk e keni ju si banor të Durrësit, por bashkëmoshatarët tuaj që studiojnë bashkë me ju përballen çdo ditë me këtë dhe në kushtet e çmimeve të rritura shtohet edhe presioni financiar ndaj familjeve të tyre. Ky është një problem ekzistent, por unë mendoj që shkolla ka dhe sakrificat e veta dhe çdo student kur shkon të shkollohet i mendon dhe të këqijat, por që e mira është që kjo që thati ju që shteti të japi, domethënë, të ndihmoj me banesa sociale, dhe ishte diçka shumë e mirë që qoftë se realizohet sa më shpejt, do ndihmonte shumë domethënë të rinjt që mos ta mendonin gjatë domethënë pjesën e studimit si problem, po ta mendonin pjesën e studimit që tikit studiohet nesër të jem dikushi. Jo, tikit studiohet dhe prit se do të gjej këtë, do të bëj këtë, do të bëj atë. Mos ti eliminojnë sa më shumë probleme që sa më shumë të rinjt shkojnë studiojnë dhe të mësojnë dhe nesër të kontribuojnë për vendin. Sepse shpesh është kategoria më vulnerabël nga ana financiare, ajo që dëmtohet nga kjo, dhe duket sikur i vihet një barrierë për të mos vijuar edukimin. Fakt, unë kjo... do e lidhja më shumë ti me pjesën që do e lidhja me këtë në të ardhmen, nëse në Durrës do ishin në ndërtesat ose konviktet, nuk do mbusheshin më shpejt konviktet e Tiranës dhe pastaj Durrësit të mbeti si një opsion i dytë. Sepse unë njoh shumë studentë të rinj të cilët gjithmonë lënë Durrësin si një opsion të dytë për arsye të infrastrukturës, pra nuk kanë mundësi se ku të rinj, duhet të kenë disa probleme, duhet gjejnë vend, duhet gjejnë një mik që ta ndajë qiranë sepse nuk është e përballueshme ta bëj vetë. Dhe kjo është një opsion e cila largon shumë studentë, të cilët mund të ishin student potencial në Durrës, por shkojnë në qytete të tjera për arsye të këtyre kushteve. Gjithashtu po të flasim tek pjesa se sa mbështeten studentët në Durrës, unë do të thoj që është pjesa më e diferencuar e mundshme, sepse realisht studentët këtu tek neve nuk kanë asnjë benefit, të cilët mund ta përdorin dhe mund ta përdorin me titullin, të cilët janë student.
E keni fjallën për kartën e studentit? Kartën e studentit është, dhe më thëmë, nëse dihun, është pjesë, dhe më thëmë, dhe në shumë dyqane ka që merë ullje. Në Durrës? Po, në Durrës, kartën e studentit merë ullje 20%, dhe më thëmë, që ofësë zgabohëm. Në Durrës, në fakt, është jo funksionale. Unë jam këtë funksionale në Tiranë. Realisht, në Tiranë është funksionale ku operon, se unë duke qënë si jam edhe student atje, e kam si kartë, ku operon me anë të disa pikave të autorizuara të cilat bashkëpunojnë me bashkinë, ku ke zbritje të caktuara. Dhe një ndër më kryesorët është transporti, pra sidomos studentët të cilat janë në pjesën e KNET-s kanë të nevojshme që të kenë të paktën një zbritje ose një ulje të kostës së transportit, për arsye se ato e bëjnë përdit vajti ardhe dhe kjo rëndon në gjepin e tyre. Edhe kjo mund shërbej si një nisëm e juaja, teksa kërkoni qendrën rinore, mund kërkoni dhe një kartë studenti funksionale dhe mbështetje të tjera? Po. Besoj se po. Do ishte një mundësi e mirë. Cekëm pak më përpara cilësinë e edukimit. Çfarë ju shqetëson më shumë? Konkretisht tek cilësia e edukimit që ju thatë që shumë bashkëmoshatarët juaj i bën që të largohen nga. Po, është niveli, edhe niveli universiteteve këtu nuk mund të krahasohet me nivelet e universiteteve në Londër, Kanada, Amerikë apo në vende të BE-s. Është diçka, domethënë, kjo nuk rregullohet. Për mendimin tim është shumë e vështirë që të rregullohet, se ne nuk kapim dot nivelin e profesorëve që mund të ketë Cambridge, Oxford, që janë ndër shkollat më të mira në botë. Dhe çdo i ri mendon se si të ketë një arsim sa më të mirë të jetë mundur, dhe çdo prind synon që fëmija i ti të shkojnë në shkollën më të mirë të mundur. Dhe kjo, për mendimin tim, është e vështirë shumë që të arrihet që ne të kapim nivellet e... Ato shkolla e më të mirë se kanë profesorë më të mirë. Edhe këtu nivelli profesorëve nuk është i ulët. Pra thua që duhet të rritet nivelli i pedagogëve? Nivelli pedagogëve, për mendimin tim, po. Duhet të rritet, po... Në fakt, unë do lidhja me disa problematike të cilat realisht preken tek të rinjt, sidomos, dhe janë shfaqur edhe gjatë protestës studentore. Një ndërto që realisht unë e has tani është kurrikulat. Kurrikulat të cilët neve operojmë dhe mësojmë, janë kurrikulat të cilët mund të kenë qenë të para 30 viteve. Ka kurrikulat të cilët merren nga vendet e tjera dhe nuk përpunohen. Vetëm përkthehen në mënyrë të drejtë për drejtë dhe nuk përpunohen. Edhe ato që mund të quhen që janë përpunuar, thjesht janë përkthyer nga disa përfaqësues të një gjuhe të caktuar dhe thjesht i kanë bërë një përkthim të drejtë për drejtë në gjuhën shqipe. Përveç kësaj, është edhe pjesa e mënyrës së vlerësimit. Në shumë vende të botës, studentët vlerësohen nga aktivizimi i tyre i përditshëm. Aftësitë e tyre. Jo thjesht në provimet përfundimtare. Aftësitë e tyre komunikuese dhe mënyra se si ato janë të drejtë për drejtë dhe sa potenciale kanë ato që të jenë një qytetar i denjë në të ardhmen. Përveç kësaj do lidhe me këtë pjesën ku neve mund të merremi me shumë organizata jo fitim prurse, të cilat mund bëjmë shumë aktivitete dhe shpërblemi me certifikata. Realisht këtu tek neve nuk njihen fare, por në qofse do të aplikosh në një universitet europian, gjëja parë që vlerësohet është se sa aktiv jeti në shoqëri. Dhe në bas të kësaj ato bëjnë një lloj për llogaritjeje, ku thonë se ti me vërtet mund të jesh një qytetar i denjë që mund të jesh mund të përfaqësosh atë vend i cili konsiderohet vend evropian. Vlerësohet shumë vullnetarizmi dhe angazhimi në çështje sociale, ashtu është. Dhe kjo është një ndër gjërat kryesore. Pra neve vlerësohemi kur vjen sezoni u gjithaj stresi sepse në fakultetin ekonomik 80% të vlerësimit e ka vetëm një provim i vetëm. Pra është një lloj presioni që ushtrohet studentëve, ku realisht ka dhe shumë nga ato të cilët nuk e shprehin dot në momentin që u vjen teza, pra një ditë vendimtare. Pra le ta përmbledhim, është mënyra e vlerësimit të studentëve lë për të dëshiruar dhe nuk është gjithë përfshirëse për të gjithë aktivitetin. Kjo përmendimin tim kjo ka të bëjë, domethënë arsyeja se pse shumë të rinj shkojnë të studiojnë jashtë ka të bëjë çështja e njohjes së diplomës. Për shembull, edhe ne këtu kur qofse na vin dy persona dhe thotë njëri un ka mbaruar në Oxford dhe tjetri thotë un ka mbaruar në Tiranë, normalisht ti ishe kënë ndryshe, se thua, këj kam bërë në Oxford, wow, qërqa... Dhe ka më shumë përparsi në tregun e punës. Ka më shumë përparsi dhe me universitetin
të ndërkombëtare ti mund të shkosh fillosh punë nesër, nëse nuk të ecën, po themi, ja të ecën Shqipëri, ti nesër shkon në një vend botës dhe jep diplomën dhe thu, "Shif, unë kam marrë këtu dhe unë ti ke fillon direkt punë." Në profilin tënd. Me në universitetet shqiptare nuk kanë aq nuk janë nuk njihet aq shumë diploma, domethënë sa universitetet ndërkombëtare. Edhe ky është një shqetësim kryesor, domethënë që duhet ta lidhim edhe me këtë, të themi realitetin se realisht shumë student nuk kanë mundësi që të shkojnë as në Oxford, as në Cambridge. Po, as në Oxford, as në Cambridge, bile as në universitet. Shumë herë më tullet se ato. Janë shumë herë më tullet. Ka të bëjë edhe pjesës e sa studion, për shumë kam shumë shokë shoqë që janë, do më thënë kam i shokën tim që fiktoj në Oxford edhe shumë sa ndë shumë. Mos ta ulim në rastet të përveçme, bisedën, ndërkohë që Durrësi është një qytet i bekuar nga natyra, nga bregdeti i pasur, dhe vitet e fundit turizmi është zhvilluar fuqishëm, por njëkohësisht përballet edhe me probleme mjedisore, keq menaxhim të mbetjeve urbane. Si e shihni këtë binomin Durrës turizëm, Durrës mjedis dhe ndikimit e njëra tjetra dhe çfarë propozoni? Atëherë Durrësi për mua është një vend, një nga vendet më të bukura të Shqipërisë, se ka mundësi pafund që turizmi zhvillohet gjithmonë më shumë, po edhe me këto projekte që janë duke u ndërmarrë, domethënë për momentin në Durrës, siç është bërë ekoparku në zonën për të Romanos, është bërë është projekti Porti i Durrësit, është projekti amfiteatrit. Këto janë gjitha projekte të cilat do të shtojnë shumë zhvillimin dhe me sa lexova ke lajmet para pak kohësh, turistët polakët janë të interesuar të blejnë shtëpi në Durrës. Tani edhe mendoj që gjithë këto gjëra do bëjnë që turizmi në Durrës të shtohet dhe vendi Durrësi vet të jetë më mirë se ç'është. Por thënë, do në kohën e vetë kjo pjesë. Shpresojmë që të lënë ca prona edhe për të rinjt. Për neve në të ardhmen. Ne mëmë prona çike. Duke qenë se është një problem të cilat po përballemi dhe kjo përveç se neve kemi pasur një zhvillim të turizmit, kjo bën edhe një ngadalësim. Pra ka dy faktorë të ndryshëm. Zhvillimi vjen për arsye se Shqipëria po shfaqet si një perlë europiane, mund të quhet ndryshe për turizëm, sidomos nga natyra magjepsëse që ka. Por do lidhet. Ne kur përballen pastaj me ato pirqjet e plerave nuk vijnë më. Dhe kjo i cënon, pra mund vi një herë dhe herën tjetër nuk mund t'ja rekomandojmë. Pra nëse dikush vjen dhe mbetet i kënaqur nga gjitha mënyrat, nga mikpritja, nga eksperiencat që kalon, padyshim që ai do rekomandojë miqve të tij dhe vitin tjetër do jetë jo vetëm, por do jetë edhe me një grup të tjerësh personash. Unë do lidhet edhe me këtë pjesën që ne të rinjt thash që nuk kemi shumë aktivizim në pjesën e vullnetarizmit për arsye se nuk njihen. Por nëse do bëj një bashkëpunim që po e sugjeroj si një ide midis bashkisë së Durrësit dhe shoqërive të ndryshme të cilat operojnë me guida turistike ose me pastrimin e mjedisit, mendoj se do ishte diçka e mirë për arsye se studentëve do jepë mundësia që të bënin punë vullnetare, por ato certifikata që do merrnin në fund të ditës, të paktën ti njiheshin, po them në zonën e Durrësit, dhe të jepni një avantazh më tepër për të filluar një punë ose për të pasur një të ardhmë pothuajse më të sigurt. Pra, ju jeni për një vullnetarizëm, por që edhe të vlerësohet në fund në një të farë njihet. Pra, e kuptoj. Edhe mjedisi do mirëmbahet, do them në mënyrën e vet, sepse nuk është vetëm pjesa e pastrimit, është edhe pjesa e edukimit. Qofse neve vazhdojmë dhe edukojmë jo vetëm veten tonë, por edhe njerëzit që njohim që mjedisi duhet mirëmbajtur, nuk duhen hedhur plerat vend e pa vend, se këto janë probleme të cilat nuk ndodhen edhe në hapa galopant, por ndodhen edhe tek vetë në individët. Në rast se bashkia e Durrësit do të ndërmerrte një aksion për pastrimin e zonave të ndryshme përgjatë bregdetit, përpos faktit që e ka për detyrë ta bëj këtë pastrim, por do donte të angazhonte edhe grupet rinore. Ju si forcë politike, si forum rinor, a do t'i përgjigjeshit kësaj thirrjeje? Absolutisht, unë i pari si individ do isha ai që do angazhohesha për arsye sepse është diçka që nuk është vetëm për mua si individ, por është për të gjithë së bashku. Durrësi na përket gjithëve në fund të fundit. Këto dhe kanë ndodhur, nuk është se domethënë unë më mend kur jam qenë në nënvjeçare, të gjithë shkollat nënvjeçare kishin i caktohin një zonë të caktuar dhe ishin 2 ose 3 herë në vit, dilshin që të pastroshin në mënyrë vullnetare zonat e qytetit. Do bënd të gjithë shkolla, dilshin të gjithë së bashku me doreza dhe me thesa dhe pastronin qytetin. Po ashtu dhe kryeministri ka ardhur, ka pastruar vetë në qytetin e Durrësit, kryetare bashkisë. Aksionet të tjela janë ndërmarë gjithmonë dhe do të ndërmeren. Çështja është që vitin e fundit Durrësi është përballur me një katastrofë mjedisore dhe pirgjet me mbetje ishin imazhi kryesor, ndërkohë që fluksi i turistëve tuaj ishte po aq i madh dhe
në një situatë të tillë, angazhimi të rinjve duket disi I domosdoshëm, por sa jeni ju? Për modë ishe, më falj, për modë ishe shumë rëndësishme, do më thënë dhe edukimi I qytetarëve në përgjithësi dhe çështja mentalitetit, se më përpara, unë bëjmë në kur hilëshim, si ku ishim kalamajt vegjë, dhe më dhe hilëshim në një letër në rrugë, nuk u duke të këshu. Kurse tani me që shofë, të që nuk helmë njëri letër në rrugë, se është mund për shumë vjetë turp të heli letër në rrugë, të shikur, shofë rrugën e pasër, të heli letër, të vetëm e letra ime, është diçka shumë e ulët, domethënë, për mendimin tim, dhe kam pas shumë veta kalamaj të vegjël që hedhin në letër, kështu se janë të vegjël dhe nuk e mendojnë as gjatë, dhe kam parë burra ose gra më të mëdha që thonë, "Po, është turp." Dhe edukimi qytetar është shumë I rëndësishëm. Edukimi qytetar është shumë I rëndësishëm dhe për mua edhe pajisja me kontejner për hedhjen e mbetjeve urbane është shumë e rëndësishme, pasi ka zona të tëra, veçanërisht jashtë të qendrës së Durrësit, ka edhe zona të cilat po them edhe zonat kryesore, unë realisht në zonën e Durrësit që shoh kosha, po them për kalimtarët, ke vetëm në pjesën e qendrës së Durrësit, tek bashkia dhe tek pjesa e Volgës. Zonat e tjera nuk mund gjesh edhe një kosh, po them për kalimtarët, ku të hedhin plerat, kupton është diçka që vazhdimisht ndodh kjo pjesë. Xhoen, a ndjehesh I përfaqësuar si pjesë e një e të rinjve dursak, pra jo thjesht e grupit të freshit të rumit të rinor të forcës së cilës I përket nga bashkia e Durrësit. Dhe më thënë, se kuptoa? Ndjehesh I përfaqësuar nga bashkia e Durrësit si pjesë të rinjve dursak. Pra, a merret bashkia e Durrësit edhe me çështje problematika të rinjve sot për t'i zgjidhur ato? Po, merë, do më thënë, edhe bashkia, do më thënë, si qashtë në fillim me anë të këshillit të rinor, përpiqet, do më thënë, që gjithmonë këto problematikat e të rinjve, ti zgjidhin, dhe ne patëm një takim me kryetarin e bashkisë para dy javësh, edhe diskutuam për pjesën e dhe të qendrave rinore, dhe u mendua, do më thënë, që me kalimin e kohës shumë shpejt, sa më shpejt e mundur dhe që të kryohen dhe të funksionojnë në mënyrën më të mirë të mundshme, Por kjo duhet vjedhe nga ne të rinjt më shumë, domethënë që ne t'i kërkojmë më shumë, t'i bëjmë më shumë derës së atyre dhe pikërisht që kjo mos të ngeli një premtim në fushatë elektorale, por edhe ato kanë shumë punë dhe ndoshta mund të dalin nga media, kurse kur ne shqetësojmë duke rënë derë, duke thënë shif, kemi thënë këtë, dhe këto do të bëjnë. Pra kur ja kujtoni premtimet, bën që këto premtime të realizohen. Dhe unë shpresoj që ju të bëheni bashkë dhe t'ja kujtoni kryetarës së apo zgjedhur këtë. Po për ju Atëherë, në lidhje me pjesën e të rinjve, thash që... Ndjesh I përfaqësuar nga bashkia, I përmbush ajo pritshmëritë tua si I ri, por edhe të shokëve, shoqeve të tua. Unë thjesht do e komentoja me një fjali të shkurtë, ku do thojnë që fëse unë nuk përfaqësohem si një student, pra në që fëse unë nuk e kam astadin e studentit të miratuar nga bashkia, atëherë nuk është që kam do një përfaqësim të duhur si një individ ose si një I ri. Sepse mosha re, tham që përfaqësohet me ligj nga 16 deri 29 vjeç. Ndërsa unë nuk përfaqësohem as si student, pra unë nuk kam një mjet identifikimi, po them që të më përfaqësoj mua si student, atëherë nuk mund të them që mua më përfaqëson si një I ri. Pra janë benefitet të cilat lidhen me njëra tjetrën. Pra nuk ndjehesh I mbështetur nga pushteti vendor për cilin të gjithë qytetarët kontribuojnë për ta zgjedhur dhe për të çuar përpara. Aktivitetet të cilat janë bërë për të rinjt, po them 95% e tyre gjithmonë bën kundrejt pagesës, kështu që nuk është që është ndonjë çfarë do të ndryshojë në politikën e sotme. Do thoja vetëm një gjë që politikanët shqiptar duhet të fitojnë besimin tonë dhe kur ta fitojnë duhet ta ruajnë. Pra kjo është kryesore. Çfarë do ndryshojë në politikën e sotme? Atëherë në politikën e sotme Do doja thjesht të shtoja numrin e të rinjve, domethënë në çdo parti numri I të rinjve të përfaqësues në parlament të çdo partie duhet të ishte më I madh dhe të dëgjoheshin më shumë, domethënë që gjë që me kalimin e kohës mendoj që po rregullohet dhe do bëhet më mirë. Pra, më shumë të rinj në vendimarrje, atje më shumë të rinj në vendimarrje. Merren vendime për fatet e qytetarëve. Duke menduar dhe që të rinj, domethënë nuk e kanë atë mendjen e se si të bëjnë gjëra të këqija, domethënë gjithmonë mendojnë se si të kontribuojnë, domethënë flasim për një të ri që mendon për vendin, se unë nuk flas për gjithë, por nëse të rinjt mendojnë për të mirën e vendit, duhet të dëgjohen dhe këto dëgjime të vendosen në punë, dhe të zbatohen. Dhe rritja e vendosja e të rinjve në vendimarrje do ishte diçka shumë e mirë që do ndikonte shumë pozitivisht në shtetin tonë. Padyshim, edhe prandaj jemi këtu edhe që publiku t'ju njohë si
pjesë e rinisë dursake, por edhe e rinisë së angazhuar në politikë, pasi shpesh është ajo që e prekëm, disi ajo qasja ndonjëherë e gabuar që angazhohen të rinjtë në politikë për të përfituar prej saj, por jo për të dhënë. Dhe synimi është që të rinjtë të japin, të sjellin ndryshimin, ndryshimin e kërkuar dhe një leadership krejtësisht të ri, me qasje të reja ku mos shihemi me njëri tjetrin si kundërshtar të fort politik, si armik, por si bashkëpunëtor, me qasje të ndryshme për të arritur një qëllim që është mirëqenia e gjithëve. Si e shet të ardhmen tënde në politik? Unë të ardhmen time në politikë mendoj që do të me kalimin e kohës, nëse unë veproj mirë dhe bëj gjërat mira, duke parë edhe rastin e domethënë drejtuesit politik të Durrësit, që është zoti Adrian Çela. E ke figurë? Unë kam figurë, domethënë që dua një ditë bëjmë se i pëlqen shumë, domethënë mënyra se si ai flet me të tjerët, për shumë gjëra dhe mendoj që nëse unë pëlqen konkretisht vendosmëria, komunikimi. Konkretisht më pëlqen komunikimi. Komunikimi se si ai flet me të gjithë njerëzit njësoj, përpiqet që t'i dëgjojë të gjithë, t'i zili problemet që ata kanë në një mënyrë ose në një tjetër, çfarë kemi mundësi me bë, ai ta realizoj atë gjë. Dhe mënyra se është realist, domethënë është i drejtë për drejtë, nuk flet gjëra se ka shumë të tjerë që nuk më pëlqen se duket kur flasin sikur ato po tridhojnë ose sikur po luajnë rolin, kurse ai është i drejtë për drejtë me gjërat që mendon i fort. Ai ka gjetur modelin tënd të politikanit dhe organizatorit. Dhe çfarë do të ndryshoje? Kur ti ishe... Do me thënë, nëse unë në një tarë në do me thënë arri një pozicion, do me ndoja shumë, do me thënë, vetëm për pjesën e popullit, do shtoja, do shta me mendimin tim, mirë qënë, se për momentin që pjesë do bëje konkretisht? Gjëja e parë që do doje të ndryshoja? Do, për pjesën e të rinjve, do me thënë, do t'i dëgjoja më shumë. Do dëgjoja më shumë. Do t'i dëgjoja më shumë dhe do t'i vlerësoja më shumë, se për mendimin tim të rinj nuk vlerësohen sa duhet. Dhe po të shohim, do me thënë, ka raste që një rinj... Pra arrim të ajo pyetje e parë që të rinj të... Në rastin se një rinj merr një pozicion, sot, po flasim, ndoshta mund të marrë një drejtori ose diçka, gjithë populli me çfarë dëgjoj unë pak nga të rinj që kanë marrë pozicione, ja, e shef, boni drejtor atë, në atë mosh, nuk ka experience, nuk ka kështu, pra të rinj paragjykohen, përballen me paragjykime, shpesh të padrejta. Dhe nuk vlerësohen ashtu siç duhet. Ti ndoshta ke një mendim që mund të jetë shumë i drejtë, po nuk e dëgjojnë, thënë, hajtë se ky është 20 vjeç, do na tregoj ky si bëhet. Kurse kjo gjë, domethënë me zotin Adrian Çela mund nuk më ka ndodhur, ai më dëgjon dhe prandaj të synohet rritja e kapaciteteve tuaja, zhvillimi i kapaciteteve nga organizata, aktorë të shoqërisë civile për t'i çuar përpara këto aftësi që ju i keni dhe pasionin që keni për politikën dhe për të ndryshuar gjërat. Do kaloja te këtu Klejdi. Po ti si e shikon të ardhmen tënde në politikë? Ku e shikon dhe çfarë do doje të ndryshoje në favor të komunitetit? Atëherë, edhe në bazë të lëvizjes socialiste të cilën e përfaqësoj te grupin rinor, sidomos në Durrës, mendoj që potenciali dhe mundësitë në të ardhmen time besoj se do jenë shumë të mëdha, edhe nga angazhimi drejt për drejt që kemi, kështu që gjithmonë synimet janë shumë herë më të larta se sa mund të kenë shumë individ të tjerë. Pra mendoj një të ardhmë shumë të lartë në politikë. Gjithmonë në fokusin kryesor që synoj të jetë një bashkëpunim midis të gjithëve, që të arrijmë një benefit sa më të mirë për të gjithë së bashku. Unë nuk do thoj që inspirohem nga një lider politik i caktuar, për arsye se sidomos në Shqipëri nuk është akoma ndonjë lider që të arrit, na frymëzoj dhe ta marrim si shembull, por do synoja ose do piketoja disa element nga shumë lider të ndryshëm, ku të cilat i ndërthur të gjitha së bashku dhe më bindin që ai do ishte një lider i duhur për vendin tonë. Pra, bazohem në shumë element, sidomos nga lider të Bashkimit Evropian, ku të cilat ata duhet jenë shembull për ne, sepse vendi i tyre ka ecur shumë përpara. Dhe ne nëse marrim shembull këto që kemi momentalisht, nuk është se do kemi ndonjë ndikim shumë të madh në të ardhmen. Për liderët evropianë, çfarë do doje të bëje? Për vendin tënd, çfarë ndryshimi? Ndryshimi kryesor që do doja të bëja për vendin tonë ishte ideja që institucionet dhe çdo institucion përfaqësues të jetë sa më i bindur dhe sa më i përkushtuar në punën e tij. Pra nëse neve ushim këtë idenë që ti ke një rol pune, zbatoje me ndershmëri atë rol pune, dhe të shpërblehet në mënyrën e duhur, besoj se çdo gjë tjetër do rregullohet, sepse përfaqësuesit kryesor të shtetit janë individët, pra janë policia, janë spitalet, mjekësia,
në punësit e shtetit, pra këto përfaqësojnë shtetin në vetvete. Dhe nëse ato edukohen dhe trajnohen dhe mirë kuptohen në mënyrën e duhur, besoj se kjo do jetë ndryshimi kryesor që do vihet re në çdo rang dhe në mirëqenien tonë. Faleminderit Klejdi. Faleminderit Xhoen. Vërtet ishte kënaqësi biseda me ju dhe nuk kam më mirë se ta mbyllësh me këto pritshmëri që kanë të rinjt në lidhje me pushtetin vendor, pushtetin qendror, por dhe me atë që ata do të donin të ndryshonin duke sjell në fokus institucione lokale dhe qendrore të përgjeshme, të cilat janë në qendër dhe në shërbim të qytetarit, si dhe e vendosin rinin pikërisht aty ku duhet, sa më shumë të rinj të përfshirë në politikë dhe në vendimarrje për të sjellë ndryshimin e kërkuar dhe në mënyrë që të rinjt të mos largohen nga vendi, por ta çojmë përpara atë. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë miru pafshim.